Përshëndetje nxënës, sot do të flasim për ekonominë e Republikës së Shqipërisë, burimet për zhvillimin ekonomik të Shqipërisë. Ju duhet të evidentoni burimet natyrore të vendit tonë, potencialet njerëzore të saj, si dhe të vlerësoni rolin e faktorëve historik e politiko-shoqëror në zhvillimin ekonomik të Shqipërisë. Shqipëria është një vend që ka burime të shumta natyrore, të cilat vlerësohen shumë të përshtatshme për zhvillimin e saj ekonomik. Por në zhvillim gjithashtu ndikojnë edhe faktorët historik, politik dhe shoqëror. Vendi ynë ka një pozitë gjeografike shumë të favorshme, sidomos veçanërisht me hapjen e vendit pas vitit 1990, roli i saj është rritur ndjeshëm. Shqipëria ka dalje në 2 dete, në detin Adriatik dhe në detin Jon, që i sigurojnë asaj një së rrugësh të qarkullimit të njerëzve dhe të mallrave. Ky rol pritet të rritet dhe të fuqizohet edhe më shumë në të ardhmen. Pra vendi ynë ka një pozitë gjeografike shumë të favorshme. Gjithashtu, Shqipëria dallohet edhe për pasuritë e saj të shumta nëntoksore, si krom, bakër, qymyr, hekur nikel, naftë, gaz natyror e të tjerë, të cilat përbëjnë një bazë shumë të rëndësishme natyrore për zhvillimin e degëve të ndryshme të ekonomisë. Flasim pak për relievin. Pavarësisht se relievi i vendit tonë është kodrinoro-malor, ofron mundësi të ndryshme për zhvillimin e ekonomisë së vendit. Pra, kemi një zhvillim të ekonomisë pothuajse në të gjitha format e relievit, në fusha, në kodra, edhe në male. Por, rëndësi të veçantë në zhvillim të ekonomisë së vendit tonë normalisht që paraqesin zonat fushore, sidomos ultësira perëndimore, kushtrie dhe fusha e Myzeqes, fushgropa e Korçës, luginat e gjëra lumore e të tjerë, ku kultivohen agrumet, perimet, frutat, drithrat e bukës dhe një shumëllojshmëri të tjera kulturash. Pra, relievi është një burim natyror që ndikon ndjeshëm pra në zhvillimin ekonomik të Republikës së Shqipërisë. Klima përbën gjithashtu një pasuri natyrore shumë të rëndësishme për zhvillimin ekonomik të vendit tonë. Kështu, mizotrimi i klimës së ngrohtë mesdhetare mundson zhvillimin e kulturave të shumta bujqësore, rritjen e llojeve të ndryshme të blegtorisë dhe zhvillimin e turizmit, që është një degë e së ardhmes në fakt për vendin tonë. Ndër pasuritë e tjera natyrore me ndikim në zhvillimin ekonomik të vendit bën pjesë edhe pasuritë ujore, që normalisht janë të shumta, duke përfshirë lumenjt, detet, liqenet. Përveç burimeve ujore, një pasuri tjetër, pra një burim tjetër natyror shumë i rëndësishëm, përmendim këtu botën bimore dhe shtazore. Shqipëria dallohet për një shumëllojshmëri pra të botës bimore dhe shtazore. Ka sipërfaqe të tëra me pyje, ka të zhvilluara shumë degë të ekonomisë, siç janë ekonomia pyjore, blegtoria. Në brendësi të kësaj pasurie bimore, rriten dhe lloje të ndryshme kafshësh dhe shpendësh, që përbëjnë një bazë të rëndësishme për zhvillimin e gjuetisë, industrisë së lëkurës e të tjerë. Krahas burimeve natyrore, faktor shumë i rëndësishëm në zhvillimin ekonomik është dhe faktori njerëzor, me cilin kuptojmë praninë e popullsisë dhe politikat që ndiqen për zhvillimin ekonomik. Shqipëria me popullsinë e saj të re dhe fuqinë e shumë punëtore e plotson më së miri dhe faktorin njerëzor për zhvillimin e saj ekonomik. Ndërkohë, kanë qenë edhe faktorët historik si luftrat e shumta, mungesa e stabilitetit politik, mungesa e strategjive të qarta dhe të vazhdueshme në zhvillimin ekonomik të vendit tonë, të cilat nuk kanë mundësuar historikisht zhvillimin e duhur ekonomik të vendit. Pra, pavarësisht, mund themi faktorëve historik, politik, shoqëror, Shqipëria ka bërë hapa para në zhvillimin ekonomik të vendit, sidomos pra pas viteve 90 me ndryshimet politike që ndodhin në vendin tonë. Si detyrë shtëpie do të keni
Si mendoni, si e parashikoni ju të ardhmen ekonomike të Shqipërisë? Faleminderit për vëmendjen.